Në Voskopoj ka 800 vende akomodimit, asa nuk kanë edhe qytetet e njohura të vendit tonë. Çdo shtëpi në Voskopoj është kthyer në një shtëpi mikprice, e thënë ndryshe, është kthyer në një bujtinë. Voskopoja ka shumë hotele bujtina, sa nuk kanë edhe shumë qytetet e tjera të vendit tonë. Ndaj edhe për këtë, Voskopoja është e kërkuar në çdo stin të vitit. Në Voskopoj është thuajse e pamundur të gjesh një vend akomodimi, ashtu siç është e vështirë madje të gjesh edhe një vend parkimi për shkak të fluksit të madh të pushuesve. Ka prej atyre që vinë për herë të parë në këtë fshat, ashtu siç ka të tjerë që rikthehen pas shumë vitesh. Dhe në Voskopoj vini për herë të parë apo? Po. Edhe po më pëlqen shumë. Çfarë bën përshtypjen? Përshtypjen bëjnë këto ndërtesa, domethënë shtëpizat që janë po në të njëjtin model, bora, sepse normal tek ne nuk bie borë, shumë rrallë, më shumë ngrica, kështu që... Më pëlqen sistemimi që kanë bërë vetë banorët e kësaj zonë, në është edhe bashkia, komuna, kushe ka më parë, me nërëqim gjitha rrugë të gjitha të sistemu me shumë bukur, ja që zakonisht bukur. Por në lamë bresa shumë bukra, mikë pritës, vëndi është, pavarësisht se ka borë, shumë i ngrohtë. Ambiente, kështu që... Kushe bënë ka shumë të ngrohtë, të Po beso njerëzit, mikë pritja. Po kjo të borë këto temperatura që shkojnë disa gradë në zero? E nuk të e kumëtën fare. Ata që rikthehen nuk gjejnë asnjë gjurmë nga Voskopoja që kanë lënë. A ju duket se gjetet atë Voskopojën apo kanë ndryshuar shumë? Ja, kanë ndryshuar shumë. Kanë ndryshuar shumë. Çfarë kanë ndryshuar? Jo, jo. Si po e gjen Voskopojën pas kaq shumë? Shumë bukur, shumë bukur. Jo sa herës ka qenë keq, po tashti është akoma bukur. Shumë një ndryshim kolosal. Në Voskopoj të gjithë duan të kenë një bujtinë. Ndaj edhe për këtë fshati çdo ditë merr një pamje tjetër. Banorët janë orientuar të gjithë nga turizmi. Çdo shtëpi është përshtatur tashmë në bujtinë, ndërkohë që shtohet numri bareve, restoranteve dhe hoteleve. Gati çdo shtëpi është, edhe një dhomë dhe dy dhoma që kanë futur në aktivitet. Kjo është si një rrugë zgjidhje për momentin. Vit pas viti, fshati duket sikur po i rikthehet shkëlqimi i dikurshëm, i Voskopojës me 35.000 banorë në fund të shekullit të 17, të akademisë dhe të shtypshkronjës.